nuk do të ketë më departamente të cilët me 5 zyrtar detyrohen të mbulojnë mbi 150 shtete. Departamenti për marrëdhënie dypalëshe ka mbuluar 156 shtete me 5 zyrtar. Struktura e MPD-s do të ketë një mbulim të karakterit geografik në mënyrë që të kemi politika më të sakta për secilin vend e të njëjtën kohë të përgatisin kuadrët të specializuara për geografi të caktuar. E kur jemi te kuadrët e specializuara, më duhet ta përmend edhe marrëveshjen me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku për herë të parë Republika e Kosovës mund të dërgoj diplomatët e saj që të angazhohen në departamentin e shtetit dhe të përgatiten nga përvoja dhe njohurit e diplomacisë amerikane. Një diplomate është tashmë në departamentin e shtetit për 18 muaj dhe një tjetër do të shkoj brenda 2 muajve të ardhshëm. Kemi emëruar ambasadorët thuajse në gjitha vendet në të cilët kishte mungesa më parë, duke përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mbretërinë e Bashkuar dhe Japoninë, Turqia është në pritje të agremonit, po ashtu Maqedonia Veriore në pritje të agremonit, mandej Tajlanda, Bulgaria, Izraeli dhe Senegali me të ngarkuar me punë. Ky institucion ende rregullohet me ligjet e vendosura në kohën kur është themeluar. Shumë gjëra kanë ndryshuar që nga jo kohë dhe realiteti geopolitik gjithsesi nuk është më i njëjtë. Qeverisjet e kaluara kanë punuar për 10 vite për ligjin e ri për shërbimin e jashtëm, por pa suksesë.